2-3 vipa që janë i qeli nga këta të mëdhej për t'u hapur dyert. Atëherë gjithmonë çdo lloj lëvizje që bëhet nga lart bëhet me qëllime të fshehta. E para. Nuk bëhet për qëllime dashamirëse për gjithë popullin. Sepse nëse do bëhet për qëllime dashamirëse për popullin, kjo lloj lëvizje bëhet në parlament me ata 140 deputet që kemi. Pra të ndryshojë kodin procedurës penale. Ashtu si që kemi ne atë kodin që ka filluar të ndryshohet çdo ditë nga pak. Është harnuar mëse. Pra do të themi që nuk janë të mira këto lloj nismash. Këto flasin për populizëm, por brapa kanë një tërëzim dhe një hile e cila mund t'i lehtësojë një pjesë të këtyre vipave që janë brenda qelime të burgut. Avokat, kam edhe diçka tjetër, duke qenë se ju keni folur më përpara, edhe me erdhi ndërmend pyetja në fakt tani, nuk është se kisha planifikuar për shkak se kemi drejtorin e ri të policisë, edhe ju në bisedat e mëparshme që edhe ne kemi zhvilluar, kemi folur për drejtorët që kanë shkuar, që kanë ardhur me afate, me ultimatume për zbardhje çështjesh të caktuara. Në fund ata kanë ikur, kanë fituar dhe gjyqjet, çështjet nuk janë zbardhur, duke kaluar nga njëra dorë tek tjetra, tani janë në dorën e Skënderhite. Por ju keni folur tek emisioni Odetat Dumës për rastin e Vlona Matës, po dhe për Evis Martinaj. Tani, mendoni që ky drejtori i ri do çojë në hap përpara për këto histori që kanë mbetur të pasbardhura? Apo edhe ai do jetë deri për zgjedhjet edhe siç është historia që asaj s'do ta përfundojë mandatin. S'do i shkojmë mendje për këto. Atëre, të radhë bë një ndryshim i ri në mënyrën e mbërrimit të drejtorit përgjithshëm. Por ky drejtor i përgjithshëm u mor po nga i brum. E para, që neve të vemi në një polici pavarur, jo politike, jo e komanduar nga politikanët, duhet që të vendosim disa kritere për rekrutimin e policisë, për një riorganizim në themel të policisë, për rritjen në një shkolle profesionale policore, ashtu si që ka Bashkimi Evropian. Jo me kurse. Dhe nëse ne do vendosim dhe një status për të gjitha policë, i cili nuk duhet televizi sa herë ju bën një politikan dhe s'bën një politikan. Por të vendosim rregulla që ky drejtor policie duhet ta marrojë mandat, sepse në të kundërt shteti ka pasojë të rënda, ka ekonomike dhe politike, ka dhe sigurie. Dhe nëse ne do ta marrim të mirëqen që ky do t'i mbarojë 5 vite që ka si drejtor policie, unë e kam të vështirë të them që ky do zbardhi shumë ngjarje. Do zbardhi shumë ngjarje. E kam të vështirë ta them. Sepse edhe ky është pjesë e atyre që i kanë mbuluar një pjesë, janë marrë me shumë një pjesë dhe nuk kanë krijuar atë besimin e dur profesional një. Pastaj të themi atë besimin e dur tek populli. Por nuk kanë një besim sepse ngritja e këtyre nuk ka ardhur me shkallë. Është një ngritje e ardhur në mënyrë me katapult. E sponsorizuar. Pra nuk ka vjetërsinë e punës. E para, nëse ky do mbaroj 5 vjet si drejtori përgjithshëm, ku do iki? Do dali përsëri shef komisariati apo do iki drejtor policie në Iqak? Në akademi atje është bërë si bunker. Pra, asgjë nuk është përcaktuar në ligj nëse ky e mbaron mandatin. Pra ky hiqet në maj piramidës policisë dhe mbasi mbaron mandatin,
ligji duhet ta kishte caktuar shumë mirë që ky del pension, nëse mbaron mandatin e rregullt si polic ose si drejtori i përgjithshëm i policisë, i cili duhet ketë edhe disa vlera tjera, gjë që ky nuk ka pasur, i mungojt, se i ka ligji madh. Që thotë që dhe vendosja e këtij vetëm ishte një fasad, dhe fund fare, ne do shohim përsëri një polici që do të jetë përsëri politike, jo një polici profesional. Do lëvizi përkohësisht një pjesë e drejtorëve policive sipas interesave pa kritere, sipas interesave të drejtorit përgjithshëm, ashtu si do lëvizi dhe një pjesë e shefëve të komisariatit, por pa kriter. Vetëm me vullnetin dhe dëshirën e drejtorit përgjithshëm. Kjo e dëmton mjaft polici. Pra nuk keni besim që edhe këto dy ngjarje mund të zbardhen një ditë. Jo. Vetëm rastësia mund t'i zbardhë këto dy ngjarje. Jo ana profesionale. As shërbimi i thelluar i këtyre inspektorëve të krimeve që kemi në komisariat e policisë. Po, avokat, për te impenjimit të policisë, ju vetë kush mendoni që nga të dyja ndoshta mund të ketë një dritë fund tunelit më shpejt? Unë po them që një dritë tuneli mund të ketë vetëm ajo Ervis Martina. Vetëm ajo. Po babai i tij tha që atë djalin ma vran, tha. Ajo është një shprehje e babait. Pro, fakt nuk kemi. Ashtu si kur rasin tjetër, nuk kemi as provë as fakt. As provë as fakt. Që dyja janë në futur në një mister dhe vetëm rastësia mund t'i zbuloj. Këto deklaratat e tjemës këto kohët e fundit, 2 muajt e fundit, i keni ndjekur si janë dukur? Janë emocionale. Nuk kanë asgjë të vërtet brenda. Asgjë të vërtet? Jo. Se kështu e rezoni kështjedhen, prandaj atë që ajo ka ndërtuar. Edhe një. Unë e kam thënë dhe sepse unë e kam trajtuar atë çështje që fillim fare. Po prandaj u pyes, keni qenë tek Odeta për shumë emisione që keni trajtuar. Dhe po them që rasti i Lorna Matës është një rast i veçantë tek ne, kur në ato moment e para mund të zbuloj. Tërsa sot është vetëm rastësia, thash, mund ta nxjerrë mbi ujë Lorna Mata. Vetëm rastësia. Vetëm rastësia. Po tek deklaratat e nënës, ku mendoni që nëna gabon? Shiko, nëna ka gabuar që fillim. Jo sot, po që të fillim ka gabuar. Dhe nëna ka shërtitur televizion, por nuk ka vajtur ke gjurmën. Vetëm ka bërë gjurmën. Po te babai, keni dyshime sepse s'është bërë asnjëherë publik? Patjetër. Atëre, unë e kam thënë dhe ke ju më duket, por e kam thënë me mishe tjera që bashkë këtë çështje. Atëre, babai është një nga elementët. Babai dhe motra e babait. Po, motran po më shumë tek babai është ideja që ai është prindi, se motra një shkallë më larg. Jo, ata janë bashkë, se janë rritur bashkë atje. Motra e babai dhe Blona. Do me thënë, fakti që thoni këtë, nuk kuptoni që babai tani është shiti vetë, se... Atë nuk mund ta them se nuk ka qenë prezent. Por rrethanat flasin diçka tjetër. Që? Flasin që dhe motra e babait, ose babai di diçka. Biblon. Pra ajo që u rikthye, jo Vlora, historia, ishte njëri këtu atje, një moshuar është një fortunë gotë, që u rikthye para... Jo, ajo është kot fare. Të gjitha këto janë kot. Avokat, ka ndonjë që për mendimin tuaj e mashtron nënën, pra e gënjen me sinjale të tilla?
Jo, vetëm i vjen mirë kur e ke gjenë. A e bën me vedi e thua gjithë edhe daljet e rikimin e herë në media. Nëse i vjen mirë kur e ke gjenë. Kur i thonë që e pam këtu e pam atje. Ju kujtoni diçka që çfarë i keni thënë gjën më të fortë asaj se keni pas përballjet me të në emision? Atëherë unë kam pasur edhe kliente, jo përballje, po kam pas kliente që kërkojnë ndihmën time dhe në kohën e parë do të thosha në atë kohë kur sapo humbi Blona, në 3 pikat që ne dyshonim duhet shkoj për të bërë verifikime. Nuk u bën asnjë ato verifikime. Duke mos u bërë ato e lanë kohën që tërse dhe zhurma të bëjë e madhe dhe pasaj pjesa tjetër është pjesë mediatike për të marrë me këtë çështje, por e vërteta është që halla ka një element. Pra, për ta mbyllur avokat, po më thoni që edhe ju ndarjen me temën e Blona Matës nuk e keni pasur të mirë, me sa po kuptoj, për këtë çështje. Jo, nuk është se nuk e kisha të mirë, e kisha shumë mirë, por udhëzime, këshilla. Nuk mira nga ato treja që ju thatë. Shiko, udhëzimet dhe këshillat që ne dhe rekomandimet që ne i jepshim, ajo nuk i mori asnjë parasysh. Kjo ishte. Ajo ecë drejtim tjetër, ne i thoshim ecë drejtim tjetër. Avokat, babain e keni takuar ndonjëherë ju? Jo. Babai iku qatë ditë. Iku qatë? Ditën që ka humbur Bleona dhe babai iku dhe nuk u pan më. Pra nuk janë pjesë, babai nuk është më pjesë e medias. Kjo është një histori që do vazhdoj, uroj që të ketë një fund lumtur, po vështirë. Fundi është i lumtur, por vullneti nuk është i dur. Avokat, unë të falenderoj shumë për çështjet që trajtuam. U bën disa çështje, në fakt e nisim për 2 sigur folëm, por problemet e historitë tona janë të shumta, edhe dita ditës rikthehen, por ashtu si flak kashte dhe fiken shpejt më pas, si çdo gjë këtu vjen 3 ditë zjat. Historia, prandaj edhe problemet na rikthehen shpesh, sepse nuk e kemi të përfunduar asnjëherë si cikël. Unë të falenderoj shumë, avokat. Faleminderit juve.